ka disa element që u shfaqën sot praktikisht. Në më thënë, Argentina hyri me bindjen për ta fituar kupën, luajti derin minutën e, gati derin minutën e të të dhjetë, kërë u bëgoli me autoritetin e ekipit që do të dëshmonë se e meriton të, të jetë kampion, ndërka që prashtë shpirti është, janë individet që bëjnë diferencen, dhe sot për shëmull është trajnjeri naturisht. Mm. Dhe lëvizja e trajnjerit Argentinës me Dimari janë që në fillim të lojës, kryoj një, një koridor që për shumë ko e trajnjeri Francës, ose mbrojtja Francës nuk arriti do të ta, ta kontrolonte. Mm. Sepse edhe penaltia... Edhe penaltia erdi nga i kra dhe goli i dy të bë nga të kra. Ishtë penaltia si që mendimi ke për, për, për një metë Po, kë botëror në fakt ka qenë i quditëshëm në 11 metrëshat, sepse ka dhënë 11 metrëshat me bolëk, të, me bolëk të, të shumë të diskutueshëm, dhe ndërkohë nuk ka dhënë 11 metrëshat që dueshin dhënë. Por, edhe jo pjesë e lojës dhe një quditë tjetër është e këti botërori, që në gjitha edhe sot, në, në rastet e 11 metrëshave, nuk është kërkuar në e varit në asë një rast. Naturisht. Mm -hmm. Pra, e, ndoshta ndoshta ka qenë një një zgjedhje apo një pa. orientim edhe i FIFA-s vet për ta trajtuar kështu, por gjithsesi raste të kësaj natyre duheshin parë në var. Por ajo që është e rëndësishme, domethënë, ë ka një problem që ndoshta është problem fizik te Argentina, problem psikologjik gjithashtu, i ndodhi e njëjta histori si me Holandën dhe një ekip që do të jetë ekip kampion bote, natyrisht loja ka atë diagramën e vetë, nuk mund të mba ritmin, por një ekip që shkon 2-0 dhejnë në 8-10 dhe humbet ndeshqen ha dy gola, do të thotë që diçka nuk funksionon në mënyrë në administrimit të lojës të kërë të kjo ekip. Për shëmbull, për shëmbull, për shëmbull, unë jam i bindur, o. që në 2 0, një Argentinë me Maradone nuk do të qonë të kur barazim mm -hmm. në barazim. Se ishte shpirti liderit, e?